Humbi vendin e punës, nëna po mbijeton falë biznesit të katër fëmijëve të saj të vegjël. Një grua në Florida të Shteteve të Bashkuara humbi punën për shkak të koronavirusit. Ajo nuk e mendoi asnjëherë se shpresa për të do të ishin katër fëmijët e vegjël. Këta të fundit bëjnë limonadë dhe shesin për të siguruar të ardhura për familjen. Aktiviteti nuk është shumë fitimprurës, vetëm $30 në ditë, por mjaftojnë sa për të siguruar bukën e gojës.